Mbiemri Frigë e kanë ato. Kene mbiemri Frigë. Se di më mbiemri, nuk e njoh veç. Eli Male, të përshëndes. Dhe pimi kafe në Shqipëri. Asha se edhe pse na nga tru bashkë, unë në shkan këtu e në gjej. Fut Diablo, kua Diablo është shak se më qmen. Ku është Diablo është? Thuj nxirre edhe çoje prap. Hiqe edhe çoje prap live-in se nuk të shoh askund. Thuj. Se më shmen, Diablo, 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 Diablo. Ku është Diablo? Respekte për gjithë ju që shkruani komentet bukura. Si tjetër, këtë votër, viruti këto. Ka të kohë do të marrë. Ai të po vit marrën. Ora, kam bërë në qovë. Gjensila, the best. Ko të shohim Gjensilën? Super femër është. Super vajzë, shumë vajzë e mirë. Edhe super këngëtare. Gjensila, the best. Kam pas fatin me njoft nga afër. Shumë vajzë e mirë. O timi, jo. O çuna, goca, gra, burra, e femra. Gjoni këto. Mos ndjekni njerëz që janë duke fut shqiptarët në gjak. Gjoni t'ju jap një këshillë e ju komentusave. Ku e shifni që këto bastardët e TikTokut rrinë tu i sha nanat, motrat, gratë, njerëzve, shkoni aty dhe shajini gjithë. 4-5.000 veta, 100.000 veta, vetëm shajini që ta bani me e kuptu që ej, je gabim. Mos rrini kot tu e pa. Ai që tash, ai që ma shan nanën mu, ta shan edhe ty nesër. Po, mësoni këto laperat, këto hajdutat e gofondeve. Mos rrini me i pa duke ja sha familje tjerëve, se nuk ka bukur, se gjithë jemi shqiptarë. Edhe ju keni nana motra në shtëpi, gra. Si ju duket me u sha dikush? Si ma kanë sha mu të shi javë. A thotë e më shaveli i pari. Shava i pari, po të shava ta shi motrën ku e ke. Se ke dy javë të sponsorizu njërin me më sha mu familjen. Ta shkardhoj motrën edhe live, në jetë reale. E mësu me këta klyshat ti. Alex Piçka, Dër Piçka. E mësu me këta piçkat ju. I një mësu të i nejtë kozakut e hymja pallatit. O kozakët të ramen shputa. Ik vrap mrena. Të hymja jeme këtu, s'vini ju. Nuk vini këtu ju. I një mësu me i nejtë kozakut poshtë të dera. Kozakut qyqe i vetëm. Kërkon në shtëpi, grun, nanën, dy fëmijë veçën. E i rrini të dera aty, ja fut një shput, ba? E, të kapem na. Jam kozakun. Ja u qi fisin, ja u qi. Rëpt ja u qi, ku i keni. Hajdeni. Hajdeni. Hajdeni gangstera. Merrni gangsterat me vete dhe hajdeni. Lapeja, lepuj. Një mësu ju të i sha krejt, të i bë presionin e për këto, të ju zjarë nanat, motrat, gratë, fmijt, në për internet. Jeni mësu ju. Hajdeni se ju shqira pëtun. Hajdeni. Hajdeni gangstera. Lapera. E ka ti këtu, si ke askunën në shoku. Askun si ke. Unë dal Shkodër, këtu në lagje teme, në lokal temin, shkoj në Tiranë kur më teket mu, një aty në Magic Club. Te Luli, si zotni, hyj edhe dal, ku të më teket mu. Nuk shkoj në për takim askuj. Unë po ju them hajdeni, e keni lokacionin tem. Kaq, qa jam unë, legani ju, i mi orë mrapa ju, hajde këtu, hajde atje, i kësë po jau shqirap ku i keni. E dini ku jam, e keni lokacionin tem, hajde një byrëm. Kaq, kur dalë në Tiranë, o në Vlorë, apo në Saran, dalë për qef tem. S'dalë më me një këta piklishat. Ta mylli këtë live se i kam lënë tonë të shokët e mi këtu. Rresht po bë si muhabet. Si thu më të që? Ha? E, rysë kanë me të rri, rysë kanë me të rri, kanë me më rruk. A, më nëse më që, e, më tërbut, ose më gjorë nga veti të shoh kështu, sa të pistë pas këni kanë. A, sa njerëz poshtë pas këni kanë, më gjorë, më gjorë mu nga veti, kam 4 vjetë se s'kam shoh njeri në botë, kurrë. Si më gjorë mu nga veti me shoh unë, më bëhën vetin si Alex Visha, si këto, Klajdi, si Semi, si këto, e, a, A kuptoni, a keni gjynaf ju, më vë? Ju s'pas një gjynas për familje tuja, më vë. Bëhet mu me hy me shakot, se unë Në sy, po, kam qef. Këta që më binë qaf, kam qef, jo me i sha, po me i degeneru të i sha. Se më bëhet mu me sha në TikTok, se unë kam 4 vjetë TikTok, kur s'kam shakën. Edhe kush s'ka sha, i kam thënë të falë mamit. A, ka i blok. Oh. Gjejaj. Shi veta komente, ma. Shi që ma i tajra pshima si shajt. I që ma i tajra pshima si shajt. I që ma se, e, o ju si shani, në gjë këto, në gjë. Ju si shani. Jam Shkodër, në Tiranë, në jug. Edhe një 20 dit. Tregojeni pak live-in motrave tuja, se e di që Ata kanë shumë në herë të herë. E di që do më shkruajnë privat, ju lutem. Ju shoni model jo fshirë. Aman. Sorry baby, nuk shaj mo. A, kupton të edhe gruja më shkruvi, o, mo Eli, mos shaj. Se edhe ajo habitë, thot, po, qa të bo kjo mo? Po ju që shani, aman, tregojeni pak motrave tuja ftyrën teme. Se mas dali më nxjerrin një drek kështu për rrugë këtë kaloj. Qika vetë mis. Jo për mu, jo, po për këto. Këto, 1, 2, 3, 4, 5, për këto 6 shokët e mi. Ha se s'ngjojnë, po thuj. Thu ju më shoni të i motra tuja të jo fshirë. Ha se të kanë një. Pa pesi edhe. Kur s'ka gjë. Me i bojë që kërë. Qa do të i djali edhe ma. Myllë, myllë dha mikrofonin se me thani gjë. Ha, thashë, e ka myllë. Thuj, tha ishtu. Ha se të kanë një, thashë. S'ka shumë. E? S'ka shanse me na shumë, atë të më shkot. Jo ma dhe. Talla kare që të shima. Ti? Kam i nevoj për ty. Fal. A mund është ma kry? Qa? Kam nevoj me rraj femën, se unë s'mune me rra femën. 30 luana. Dio. E ky. Ti Dio. dënë, e jole Eli, ti e dënë një shkoj me fërtera ti me javë që shinonën. A pra, dio pra. Ina gjoka i shkova me fërtera. A ke mundësi me shku edhe i herë? Ina gjo, asoj, Ina gjokës i shkova tamam kështu një të shtëpia, kurse finës i shkova me fërtera, ja kum shirot me tigan. Për këta tjerë s'po folim. Jona, i shkova 1500 km i bona të Jona, se gjëna ja pat marrë qipsit, makinën, në mashtroj. Sa i Zvicran? Eli, ti e din unë jam për çdo punë këto. Je njeri i drejt, je njeri i mirë, ju keni mu njerëz ku ki mujt. Kështu që, Ej, se ha, rri herë, bebi, rri, se kush është? Baba jem. Në gjo, ha, Sami Dubai ka bë një baxhell aty në Lucern, e ka bë shoqe, e ka bë Shpresë Kastron, Jo, jo, atë tjetrin, e ka bë dashnore edhe mundohet me fut intriga. Po sa Luan a don me i shku me foltere në dorë? më shkoj edhe në live. Okej. Peace, po. Pa nuk ka, di dhe kur ta krysh, më thërë viti ha Luana. Numrin tem e ki, kështu që mundesh me më thirrë në çdo moment. Ti Sa din ka, unë po? jam e vetmja femër shqiptar dhe Aroni që e kemi shku në për shtëpia. Unë nuk jam si Aroni që shkoj me 10 veta, po tek pull. Bravo. Faleminderit. Ma ço numrin se nuk e kam, po ma tho. A ke ti numrin tem? Po. Ma ço numrin. Okej. Haj, trujt zoti Eli. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Si të bëj kumshin, kjo është edhe më po. Veç për qef, me arra Sami dashnoren, po s'të gjo më shumë. Dhe kjo shkon, kjo amorë, kjo turët. Dhe shpirt o zemra, mos tanin se E, po pse na keni pru policinë, o ba? Kot me u bëj pyetje. Gjashtë makina policie, ka shtrima jeni? Hajdeni o polica, hajdeni më ena mos rrini jashtë se jo hapi derën unë. Prit. Gjashtë makina policie, po për qa më ba? Ku jam? Hajde të shoh herë më shumë. Oh. Hajdeni. Hajdeni, jo shefa, hajde pini kaj birë se për qef jena. Qa burra që janë da, valla. Te kjo është puni, ha? Ai thot jam nis për Shkodër që më polic. Ha? Ai thot jam nis për Shkodër që më polic. Jo më rë. Po është zotin, o çuna, o oficera. Po është manë, zot, hajde pini kaj birë. Ju kam qitë be, zotën, hajde pini kaj birë. Se s'ka gjë këtu, t'ju hapim derën vetë, s'ke nevojë për mandat hiç. Që? Që? S'keni nevojë për mandat, për shazo, hajde t'ju hap derën, i thash, do mu ulë me hap derën, shteti. Nga ka ardhë shteti. Pas ja po marr birë, pas ja po marr. Prit të marrë birën me vete. E rëp të shtis dhe më shku dhe më ullë poshtë me hap se nuk mund hina shteti këtu pa jau hap. Duhet mandat gjykate gjana, e se rëp do më jau hapun. Bo, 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 e shifni trimat e Kamzës, qa ishin ata? Gangsterat e Kamzës. Sha s'përzohen për shkallë shumë. Se po la nam këtu në live. Është pak tërë. Me blinda. Bo, bo, bo. A thojnë, dil, thotë njani dil, po. Ha.